falni një rritë të verë, që kishte lindur i verë. Në zonës një të tiki i pjetën, rati, kusht më këtër, ki apo prindër të ti që leo i verë, nuk më katoi as prindër të ti, për gjegje Jezus. Por ndodhi kështu, që në të dëftohen veprat e hirë. Deri sa atje të ti, na duhet të kryejim veprat e ati që më tërgohen. Po vjen natë, kur as kush të mund të punojë. Deri sa jem në kokë, unë jam drita e kokës. Si tha kështu, pështiu në dhe, bëri barë me pështiu, jale u stipë në barë e i ta. Shko e laju në banje në Siloam, që të me thotë i tërgufi. A i shkoj, ula, dhe kur po këtehej, a i shikë. Motra dhe vëlezër shqiptar, misë të këni atë. Me këzim të marë, ju takojnë sot në këtë qishë, për të celebrojim bashkë arbresht dhe shqiptar meshën e shërë. Kjo lutje është shprehja më e naltë të bashkimit tonë të krishterë. Një bashkipitet që nuk vjen vetëm prej gjakut ose prej kulturës sot, por veçanërisht një bashkim që vjen nga feja. Nga feja në të vetmin Zot, që është ndër të gjithë dhe për të gjithë. Një bashkim që vjen nga buka e shojta, nga kurvi e Krishtit. Na jemi këtu të gjithë bashkë për para trijesës të shojta, si për së cilës do të platojim Zotit një bukë dhe një kupë për jetën, për shpëtimin e të gjithë. Jemi akoma në periudën liturgjike të Pashkës. Liturgjia celebron ringjalljen e Zotit Krisht. Ashtë kjo ringjallja e vërteta qendrore të besimit të Krishtit. Ashtë kjo ringjallja edhe shpresa më e thellë çdo njeriu. Ringjallja e Krishtit realizohet në ringjalljen e çdo njeri. Në shpëtimin e tij, në shërimin e njerit. Ungjilli i sotshëm që kemi dëgjuar, na kujtoi shërimin e një të verë. Shërimin e një njeriu që u lind. Shërimi i trupit është simboli i shërimit të shpirtit. Shërimi i këtij njeriu, një njeri pa ëndër, Evangeli
nuk në dhatë ka për në ti. Ashtë simboli i shërimit i njerëzisë të të. Çdo njeri ka nevoj për shërim. Ka nevoj, kemi nevoj, të në hapen sinë, për të shohim të vërtetë, drejtësi, veprat e dashurisë. Që do njëri ka nevoj të shohë dritën e botës. Unë jam drita e botës, ta jeshtë. Feja është drita e rëtë. Është drita e vërtet. Që na jetë mundësin të shohim me të vërtet edhe botën, edhe jetën, edhe veprat e mira. Sot, ungjili i shtotëshëm. Derisa të jetë ditë, na duhet të kryejim veprat e atij që më dërgoi. Do me tërë, na duhet të kryejim veprat e tim Zot. Feja na tërhet për të kryejim veprat në dritën e dijes, por edhe më shumë. Feja na lut të kryejim veprat që do të jenë dritë, dritë për të dijen. Lexojim në Ungjillin e Shën Matej. Ashtu të shëndrisë edhe drita juaj për para njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira e të lavdërojin atin tuaj që është në qiell. Edhe për juve, katolikë shqiptarë, tufë vogël por besnike, kreshnike e fortë, edhe për juve i në Zotë tarë. Ju jini drita e botës. Nuk mund të fshehet qiteti i ngritur në majtë të madhë. Nuk ndezet dritëza për të vënë ndër në majtë, por për të vënë mbi pishtar për të bërë dritë të gjithëve në shtëpi. Dhe shtëpia juaj, shtëpia jonë është Shqipëri. Shqipëria jonë sot ka nevoj për dritën e fesë. Feja e krishtere bën pjesë të traditave më të shëndoshta të kombit tonë, të popullit tonë, të historisë. Shëjtria e ti, Papa John Paul i ditë, ju ka thënë para tjetër. Ju ka lavdëru, sepse, tha ai, edhe largat dheut ju përpiqeni të ruani autenticitetin e traditave tuaj, për t'ju a transmetuar mandej rreznive të reja. Jo, është një dëtirë fort të nevojshme. Pse i ligu, armiku i njeriu, djallë, si tonina, shtroi mbi atëun tonë një mjegull e zezë. Tot, unë gjithë i zonë. Po vjen nata kur askush mund të punoj. Por na e dimë, pas natës vjen dita, dhe drita largon të rësi. Na besojim se do të vinë një dita e rëgjavjes, dita e rëgjindjes, dita e re, ku që do njëri krijen veprat e Zotit në respektin e tjerë, në liri, për të gjithë, edhe për ata që nuk mund të besojim akon. Zoti do të hapësit e të vërë.
Këtë në thotë, po i ndjeni sotë. Vëlezër shqiptarë. Shpresoj se këtë takim lutje të përbashku do të zgjojnë edhe do të forsojnë sen e tonë. U thomë këtë neshë, në rritin e traditës sarvreshve të dalisë. Veçanërisht për jutki, për familje tuaj. Lutemi edhe për të gjithë shqiptar në atë dhe të shpërndar në botë. Ati që është ati i gjithve, na dërgoft dritë dhe fuqi. Edhe njëherë ju thonë përzëmërisht, mirë se kini janë. Vazhdojmë tani lutjen e tuaj.